Në European Clinic punohet edhe Asherman sindroma, e cila është një sindrom mjaft e vështirë të trajtohet. Çka është Asherman sindroma? Sindroma Asherman është një gjendje e rrallë ku krijohen ngjitje apo adhezione mrena në kavitetin e mitrës. Ky ind i cili është krijuar mrena në kavitetin e mitrës suaj i jep disa simptome si dhimbja pelvikut, gjakderdhje jo normale të mitrës dhe gjithashtu që është më rëndësishmja jep probleme të fertilitetit. Sindroma Asherman është një gjendje pra e cila është e fituar, nuk është një gjendje e cila mund të krijohet vetvetiu. Rreziku juaj për të zhvilluar sindromin Asherman është nëse kemi pasur një operim paraprakisht në të kaluarën, që do thotë abortet, kiretime të ndryshme në kavitetin e mitrës, infeksione të shpeshta të kavitetit të mitrës, apo nëse kemi pas një trajtim për karcinom që është shumë e rrallë, atëherë mund të krijohet Asherman sindrom.